Një 67 vjeçar është vrarë me thikë në qytetin e Koçës në Rrethana endet paqarta. Sipas uniformave blu, viktima është Petrika Treska, i cili është goditur me thikë dhe përpasoi ka gjetur vdekjen. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:30 në lagjen numër 7 të qytetit të Koçës, në afërsi të bashkisë. Sipas informacioneve, mësohet se viktima është gjetur nga bashortja e tij, e cila ka lajmëruar menjëherë policinë. Të njëjtat burime shtojnë se bashortja sapo ka hapur derën e banesës së tyre në katin e dytë, ka gjetur të shtrirë viktimën. 67 vjeçari ka ndruar jetë rrugës për në spitalin rajonal të Korçës. Janë marrë në pyetje edhe banorët e pallatit, të cilët janë shprehur se nuk kanë dëgjuar debate në kohën kur ka ndodhur ngjarja. Çifti ka një fëmijë, ndërsa viktima kishte në pronësi një servis celularësh. Policia ka mbritur në vend ngjarje, ku ka nisur hetimet për vrasjen. Uniformat blu sekuestruan kamerat e sigurisë së bizneseve pranë banesës. Një nga pistat e hetimit janë konfliktet familjare.